Ulsi Manja paralajmëroi se në 25 prill shqiptarët do të shohin me sy të tyre se kush e vjedh votën. 25 prilli do të jetë një betejë ku jo vetëm që shqiptarët qartësisht do të votojnë Partinë Socialiste dhe Edi Ramën për kryeministër për një mandat të tretë, por do të nxjerrin në sipërfaqe edhe armiqtë e votës lirë në këtë vend. Që do të thotë? Që do të thotë nuk është vonë që të braktisin skenarët e shitblerjes votës sot, kur sapo janë dorëzuar nga sot dhe 25 prill, kur sapo janë dorëzuar listat e partive politike për të garuar në zgjedhjet e 25 prillit. Manja tha se dallimi mes Partisë Socialiste dhe partive opozitare është i madh. Ai solli në vëmendje të publikut qasjen që kanë partitë opozitare në takimet elektorale. Por besoj ju gjatë këtyre ditëve nuk keni parë Ulsi Manjën që kur futet të takoj qytetarët apo bizneset e vogla dhe të ndershme në Shqipëri ta pyesin anasoll e lekët. Por keni parë tjetër drejtues partie, tjetër drejtues fushate që jo më larg se në mos gaboj se nga mediat e kam parë, kur u fut të takoj bizneset e vogla për cilat ju dhimë se të shpirti shumë, dhe ja fronte programin, një cop letër, i pysin ku i keni lekët. Kreu Komisionit të Ligjeve i bëri thirrje agjensive listbatuese që të marrin masa për të mbrojtur votën, ndërsa presidenti Tiranë Meta i tha që mesazhet për të mos prekur votën, t'ia dërgoj partisë së ti, LSI. Agjensit listbatuese, partit politike, në vetë vete, të marrin masa për të garantuar votën e lirë dhe që ti braktisin skenaret e vjedhjes votave. Edhe bën mirë presidenti që kur përmenda të fjallën do t'i pritët dora kujdo që prek votën e lirë, sa së është vonë këtë thirje, apo këtë mesazh ta përçojë partia e vetë. Ulsi Manja tha se Partia Socialiste ka dukshëm një listë më të mirë se Partia Demokratike, që sipas tij e hartoi listën në minutat e fundit të afatit ligjor.